po i qaset veprimet e qeverisë dhe ta shkush ban më shumë gabime, pëson më shumë, pa. Të shohim lojën deri në fund. Zotë Recaj? Natyrisht nuk mund të pajtohem me zotin Spahiun edhe aq më pak me deklarimin e kryeministrit Kurti kur thotë se ndajnisht tash ka filluar një luftë hibride. Nxjerrja në pa prej anës së media, gazetarëve, media, televizioneve, portaleve, të dështimeve të qeverisë të Kosovës edhe jo vetëm kësaj, por edhe qeverive të tjera nuk janë luftë hibride. Nuk mund ta quajmë luftë hibride publikimin e mesazheve apo bisedave të cilat kanë rrjedhë nga një akt akuzë për zotin Krasniqi atje, e të cilat po publikohen. Por edhe rasin e zonës Kosari e quajnë në kuadër të kësaj luftë hibride. Publikimi kësaj bisede, nuk mund të quhet luftë hibride sepse ajo është biseda definitivisht është e damshme, do t'ishte normale një bisedë mes deputetëve, çfarë do qofshin nacionalitetit tyre, mirë po biseda me një person të kërkuar nga Amerika apo të futur në listën e zezë të Amerikës, është e papranueshme. Do ta kuptoja si avokat, si jurist, do ta kuptoja edhe një bisedë apo një koordinim me deputet, çfarë do qofshin nacisë, edhe nacionalitetit serb, dhe mirë po, është e papranueshme për çka u koordinuan ta. U koordinuan për pagën jubilare, apo mendoj për pagën minimale dhe përjashtimin e veteranëve nga përfitimi i kësaj pagë. Kjo është absolutisht e papranueshme. Unë mendoj që tema duhet të jetë këtu, sepse nuk është e rëndësishme dhe nuk është e kundërlishme as vepër penale komunikimi mes deputetëve. Brenda mirë po, komunikimi deputetëve, apo marrja leje, marrja dorë, siç thotë populli, te një krye kriminal, është absolutisht e pranueshme dhe nuk mund të tash me dalim me thonë po bëhet luftë hibride. Jo zotri, e keni gabu qasjen në qeverisje, andaj kritika. Po nuk është zotë Spahi duhet... s'po pajtohet me këto edhe gabimet e ekzekutivit. Këto nuk janë gabime, gabime mundesh me bën numra, me huq nëj numër në matematikë, se që kanë duhet rasti në fakultet atje, mirë po, huqja edhe mos puna kanë diferencë madhe, dhe më dhe mja huq, me gabu, edhe mos me punu, është diferencë madhe zëtë Spahiu, e këtë qeveri i Kosovës, duhet të pajtohem durën, ose të pajtohemi diri dikun me veprimet në veri të Kosovës. Mirë po edhe këto e kam një dilem të tregoj më vonë. Mirë po nuk në rrafshin e brendshëm, zhvillimin ekonomik, mirëqenien sociale, absolutisht është jashtë loje. Në secilin fush, qoftë ekonomike, qoftë në drejtësi, nuk i na gabime. Kim dështim sepse as nuk kanë ditë, as nuk dinë, mirë po nga veprimet që kanë ardhur deri tash, edhe që i kanë pas si publik, këtu po dëshiohet se as nuk duhin me ndrejt edhe me rregullue pushat që prekupojnë qytetarën e Kosovës. Andaj, zhvillimet e fundit që kanë ndodhë, publikimet e bisedës zënjës Kusari, pastaj publikimet e bisedës zënjës Deona Mihojli, janë demaskim apo demitizim edhe kryetarit Lëvizit Vendosje, edhe qeverisë Kurti. Janë zbulim për militantët, sepse ne që nuk i kemi besu kur edhe kemi njuft nga brenda, nuk është që di e modhe. Mirë po, me këtu veprime që ka ndohet tash, elektorati kësëvar, besoj shumë që është mush men dhe ka kuptu se në pushtet nuk kemi prurë i si treja. Kemi prurë një kryeministër, i cili pak ma shumë është egoist dhe interesant pushtet i ti dhe mbajtja ti me gjithë do kusht, se sa një person qysh e kemi glorifiku, popli që e pa të glorifiku në zhjetët e kalune, e tash edhe të e quajt edhe me epitetet tjera pejgamber, është absolutisht e papranueshme, sepse jemi të dëshmitarë se kjo qeveri është zhvesh komplet nga miti se këta janë të pa korruptuar, ajo nuk qëndrën, korupcioni është aktiv e ki sëd e kësaj dite, ndështë ajo nivellet njëta mirë, po du t'i referu, si t'i referu është kontratave një burimore, korupcioni është
e i futën direkt me dy kampë në korrupcion. Jo, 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 po dash, jo, po thonë që pra, është qeverisja sikur të kaluarat, është e njëjtë sepse shfrytëzohet dhe vendosja s'ka pas, s'ka pas dëshirë të krahasohet. Se ka thënë që ne jemi ndryshe nga të tjerët. Kan, po është është ashtu është proklamuar që është ndryshe, mirë po del edhe më adapt. Shumë shumë më adapt se të gjitha qeveritë e tjera. Çepë morë për shembull në rrofshin ekonomik ose në investimet kapitale, në që se një qeveriti ka fillu, ka ndërtu një rrug, këta vete e kanë hapë rrugën për Podujev, është rruga është e hapën edhe pak përfundunë. Në që se e marën për shembul e ki urën e Badurësit, këta e kanë rëzu urën e vjetër, që 4 vjetë nuk mujnë 30 metra urë me i punu. Këta leqë nuk dim pas nuk mujnë. Edhe këta personë, këta janë ashtë leqë sa që edhe flitë matë tim ta i pengojnë edhe asë nuk kanë kapacitet shtetë ndërtus. Nuk kanë kapacitet shtetë ndërtus për faktin se edhe gjithë qeveria, edhe gjithë partia që është në pushtet, është e përbone prej rrymave të shumëta e të cilat nuk mundën me qëndru të gjitha me një kazanë. Po marrin rrugën e rrymat. Nuk mendoj që puna e rrymat është... E sajtë të kjetë, jo veç edhe të mjeta bërë. Po marrin rrugën e rrymat. Saj për këtë qështë e veriju. Veprimet të cilat të janë ndërmonë veri, për shtirje sovraniteti duhet me i përshëndet. Duhet me i përshëndet të gjithë. Mirë po, a u kry puna, endë nuk u kry. Je dëshmitarë, profesor, që NATO ja këfuri ka hynë në Kosovë në 89 dhe në ka shtjeru. Në ka shtjeru, i ka shtjeru administratat, i ka shtjeru komunat, që ka vjen mas veprime policore. Kam qenë pëllit vetë, mas veprime policore, në bas dërës të furt shtetit, vjen legalizimi edhe për ligje e qëtyne veprimeve policore. Po, në pajtojnë për qështë. Apo pajtojnë, tani për tani, i ke liru komunat, në shumë është në regull, i kena ljargu strukturat për alijet, shumë është në regull. Problemi është që apo bojnë ato komunat, këtu tashti vjen rada e legitimimit të këtyne veprimeve, shqitja këtyne veprimeve në arinën ndërkomtare si veprimet leqme, duke i këthirë popullatet sërbë, mi thonë në një tashtë në komuna, ata që ju kanë pengu dhe i sot i këna ljargu, vazhdojnë i punëni, sepse kështu kanë duhet në 99-ën, kër ka ardhë këfuri, kër e ka fillu e ndërtimin e sistemi ndërëcis, i ka thirë gjyqtarë, prokurorë, ka thë hajtë njëse tash dhe të mjanis, a i ka thirë atë komunat, kështu kanë punu. Prej asaj kohë kanë betë me pastaj, deri kanë dalë pensionë. Po, s'ka një, me rëndësirë që duhet me legitimu, kështu që veri është bo mirë, po duhet legitimim, jasoj, edhe këtë veprim me shqitë si veprim mirë. Nuk ka nëjë vandalimi, si pas zotit Rejcaj, qeverisë, asë kurpi me qeveritë të tjera, korupcioni... Se për këtë korupcionit, ja, mendoj që ka nëjë dalim njënës pavarësisht të ju në kontrata një burimore, sepse manipulimet i në bodhe me kontrata shumë burimore. Në që se ti ke pas pushtetin ashtë forë, sa që i përshamë dhe kështi... Janë për 7 kriteret të zëmë një kompani të afët. Po, i kështi 3 kompani tua, përshamë edhe ke kërsnu ato kompaninë konkurenti, ka dhe në timës konkuro, të ndenë kome fitu kë, tjetërin kime fitu të, edhe e këtë saktu shumat, dhe më thonë të korupcioni ka qenë maj lartë. Tash, unë nuk po thamë, nuk po më hoj që me kontrata, se me kontrata një burimore, gjosët janë akoma matë në me bo, po më dojë, po janë